Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Living Room-in e Vision Plus. Sot do të kemi një panel jo të zakonshëm. Do të ftojmë në studio tre personazhe publik që sapo janë bërë nëna. Një prej tyre ka 2 javë që ka sjellë në jetë bebin e saj. Personazhi i dytë ka vetëm 5 muaj dhe personazhi i tretë vetëm 2 muaj që është bërë nën. Do të flasim së bashku për sfidat e mamësisë, të cilat për shumë nga ne nuk janë më si ato të mëparshmet. Madje tre të ftuarat do të rrëzojnë edhe shumë mite që kanë bizotruar tek bebat e porsalindur prej shumë kohësh. Tre histori të bukura, tre lindje unike dhe tre nëna nga showbizi shqiptar do të vinë tani të ndriçojnë Living Room. Mos i humbisni rrëfimet e tyre pasi secila ka diçka të veçantë për të ndarë me ne. Ftoj nënën e parë. Ajo është stiliste dhe blogere ku shpeshherë influencon vajzat dhe gratë jo vetëm me stilin e saj të veshjeve, por edhe ndan momentet më të lumtura në rrjetet sociale. Katerina Zoto, stilistja e mirënjohur, është bërë nën për herë të parë vetëm 2 muaj më parë, ku ka sjellë në jetë vogëlushen e saj. Nën e bi tashmë janë kthyer në inspirim mode pasi të dyja vishen meçi-meçi. Do të flasim sot me Katerinën në një dimension tjetër nga ai stilimeve dhe i modës. Sot do të ndaj momentet e para dhe më të lumtura për të bashkë me voglushen e saj. Mirë pres, Katerina Zoto. Përshëndetje, mirë se vjen. Të t'jap një përshafim. Shumë urime, po sa elegante. Mirë se vjen në Living Room. Nice. Si je? Jam shumë mirë. Si është bebushja? Mirë është dhe bebushja. Jam shumë e lumtur për ty, jam shumë e lumtur për ju. Besoj, këtë kostumin e ke realizuar enkas për Living Room, apo? Sot, disa orë më përpara. Jam e sigur se kështu ndodhë gjdo herë për daljet e tua, po në programe televizive, po kur ke një sfidë që të pëlqen edhe të intrigon. Faleminderit shumë, duket që e ke vlerësuar edhe këtë hapësirë. Pa tjetër, me kënaqësi. Si po e përjeton këtë periudhë? Po e përjetoj shumë mirë. Më duket gjëja më e thjeshtë. Ma kishin bërë shumë të vështirë të tjerë, po mua më duket gjë më të thjeshtë nuk ka. Ashtu. Jam e lumtur që e dëgjoj edhe uroj të jetë kështu për çdo nën, ndonse ne e dim që eksperiencat janë të ndryshme, disa e përjetojnë shumë lehtë, disa e kanë atë instiktin mëmësor të lindur edhe e dëgjojnë veten e tyre, sikundër ka edhe të tjera që ju vjen pak më vështirë, por në një moment të caktuar të gjitha përpiqen të bëjnë më të mirën për fëmijën e tyre. Dhe ju po i gëzoheni shumë njëra tjetrës. Të ftoj të reatohesh e të mirëpresim edhe mikeshat e tjera. Një nga aktoret e brezit të ri që gjithmonë pëlqehet nga publiku për paraqitjen e saj skenike dhe për talentin e saj të veçantë. Ka luajtur disa role në filmat shqiptar, ama sfidën më të madhe, duke se Xhulia nuk e ka në aktrim, por në jetë. Ajo sapo është bërë nën dhe ka vetëm 2 javë që gëzon statusin më të bukur në botë. Atë të të qenit mama. Dhe kjo, po, kjo është një sfidë e vërtet për të. Mirë pres në Living Room, Xhulia Musa Galliu. Xhulia, mirë se vjen. Se të gjeje, dashur. Çfarë kënaqësie. Jam shumë e lumtur që të takoj sërish, veçanërisht që sot do të kemi mundësinë të flasim për statusin tënd të ri. Nën vetëm prej 2 javësh, 2 javë që është bërë nën. Po, ndihem shumë mirë, jam duke marrë veten akoma sigurisht, por janë gjërat e eksperiencës. Po duke shkaq bukur edhe të shkëlqejnë në sytë. Ndoshta nga bebushja. Nga bebushja. Kur sjellim në jetë një bebushe, të jep një nur që nuk krahasohet me asgjë tjetër. Po po, duket. Lindje natyrale? Po, pa tjetër. 100% natyrale. Të ftoj të reatohesh. Faleminderit. Dhe mirëpresim edhe një tjetër mikesh. Për të do të thoja se e kemi patur në fillim të këtij sezoni, kur ajo ishte shtatzën dhe ndau për herë të parë me publikun këtë lajm pikërisht nga ky kolltuk ku do të reatohet edhe sot. Është sekretare për marrëdhëniet me publikun në Partinë Demokratike. Dhe Jolën, sot do t'a largojmë për disa çaste nga jeta politike dhe do të përqendrohemi tek ajo e mëmësisë. Jola ka 5 muaj që është bërë sërish nën me vajzën e saj të dytë. Ftoj në studio Jola Hysaj. Jola, mirë se vjen. Çfarë kënaqësie? Të takohemi sërish në Living Room.
Si je? Mirë. Si është bebushja? Shumë mirë. Unë kam qenë në javët e fundit të shtatë zanë. Vërtet? 2 deri në 3 javë për para se sa unë të lindja dhe ka qenë dalja ime fundit televizive. Dhe është e para për... Dhe e vlerësoj shumë. Por, unë e di që për herë të pare ke ndarë me publikun që ke qenë shtatë zënë, sepse nuk e patur asë një intervjist tjetër personale për para intervjistës që kemi zhvilluar bashkë. Ka qenë e para dhe fundit për atë periudhë. Tëftoj të rehatohesh, jeni tre nëna të reja, sharmante e lumtur që do të bisedoj sot me ju. Bebushet ku i keni lënë, ku t'ja keni besuar, tek sa jemi në këtë bisedë së bashku? E ka bashkëshorti. Bashkëshorti, babi, shumë mirë. Babi, sigurisht. Babi, babi, vetëm dy javë që ka ardhur një jetë bebushja, po e mban babi. Bravo, babi. Bravo. Jula? Unë i kam herë dy, kështu që njërën më mban aktualisht vjera, ndërse tjetëra është me tijatin. Shumë mirë. Pra, babalarët, shëmbullor, të përkushtuar që i mbajnë fëmijët e tyre dhe kujdesen tek sa nënat nuk janë. Një falënderim edhe një përshëndetje për ta, që kanë bërë të mundur që ju të jeni të qeta në këtë bisedë, pra tre nënat të reja të jenë të qeta, të vazhdojnë edhe angazhimet e tyre, krahas të qenurit nën edhe krahas detyrimeve të mëmësis. E ndrojmë pampersin. Po, pa tjetër. E ndrojnë, mësuan, a? E ndrojnë, e lajnë, në veshën. Bravo! Po, Katerina? Të gjitha. Jo vetëm me bebin, po bashkëshorti mua më ndimon edhe me punët e shtëpis. Edhe prandaj thash që më duket shumë gjë e thjeshtë, sepse kemi ndarë 50 me 50 gjithë këtë pjesën e vështirë dhe të këti angazhimit të rriqe. Gjithë, nuk ka ardhur tani, pra i të ka ndihmuar gjithmonë, edhe më përpara. Edhe kjo është e natyrshme që të vazhdoj të ndihmoj sërish edhe tani që ka ardhur bebushja mes jush. E ke patur bashkëshortin ndihme edhe për vajzën e parë? Gjithmonë. Për Elka Deri? Që në momentin që ne jemi një orë, gjithdoj gjë e kemi ndarë 50 me 50. Mos tem që e kalojmë 60 me 20 pjesën më të madhe, sepse i kujdeset më shumë se sa unë për pjesën më të madhe të gjëreve në shtëpi. Kështu që ajo është suporti im më i madh dhe jam shumë e bekuar. Ndoshta edhe koha ka ndryshuar në tërsi, se më parë parajgjykohej, është një pjesë e miteve. Që burri nuk merret me gjërat e shtëpisë. Faleminderit Zotit, gjërat kanë ndryshuar, ka filluar shkoi emancipimi pak më tutje dhe ja ku janë dhe burrat shqiptar. Po, drejt Europës. Pikërisht, pikërisht. Sa orë gjumë flini? E keni stabilizuar oraret e gjumit? Nuk e di, për mund t'i numërosh. Duhet të zgjohesh çdo 2 orë, çdo 3 orë kam përshtypjen. Je në këtë fazë ende. Bebushja ime e ka çdo 3 orë fiksa. Mrekulli. Qen ka e mbar. Do thoja po. Po. Sa orë gjum flini? E bëni shumë pak orë, po siç të thash Bruna, mund t'i numërojmë, nga që janë shumë pak, kështu që besoj se mund t'i bëjmë bashkë gjitha diku te 6 orë, po ti mbledhësh të gjitha orët. Të gjitha. Me ndërprerje. Në fillim është vështirë, pastaj mësohesh. Fokusi është e bebushit, kështu që nuk është sa zgjohej, sa dëgjon zërin e asaj, të ikën gjumi totalisht. Besoj edhe për vajza duhet jetë njësoj. Zgjohesh çdo 3 orë. Në total, në 24 orë janë rreth 6 orë gjumë, sepse nuk fle dot kur bebi fle, apo jo? Një tjetër mitë kështë. Të gjithë e thonë që pse nuk fle kur fle bebushi, por në ato momente, qëfar do bësh për para, ndoshta duhet bësh diçka për të ngrënë, ndoshta duhet bësh në një punë, po edhe një bised me bashortin ke e dëshirë që të ndash. O, pa tjetër. Dhe nuk të zëdo të gjumi. Katerina, sa orë gjumi bënë? Unë e bëj mirë gjumin, sepse zjohet vetëm njerë në mes të natës dhe në mëngjes, kur e bëj gati dhe të dyja ikim në punë. Qënë ke e bekuar? E po dhe ke ditur që kjo jetes e prejtë dhe është përgatitur. Shumë e bukur. Jola? E kemi 50 me 50 edhe pjesën e gjumit, sepse mbrëmjeve unë jam shumë e lodhur faktikisht dhe ka raste që dhe nuk e dëgjoj. Këtë praktikë kemi ndjekur edhe me të madhe, në kështu që ne i kemi 50 me 50, që që nuk janë 6 orë, shkojnë ke 10 orë gjumë, dheri diku ja dalim. Për të mos u marë mësysh. Për orët e gjumit. Në fakt, sot do të bëjmë të bisedë, do të thyem edhe disa mite. Vitin e pare, ka thyër Katerina, sa po erdi në living room dhe tha, më kishin treguar, më kishin thënë, kisha dëgjuar që mëmësia është e vështirë, por në fakt, nuk ishte, dhe ka gjetur zgjidhjen, duke ndarë gjithë shka, duke marë ndim, duke pranuar ndim dhe duke kërkuar ndim, nuk është e vështirë. Diçka që e kishit dëgjuar për para se të bëheshit nëna, dhe ju doli e kundërta, ose keni bërë të kundërtën.
të duket pak e frikshme në fillim, sepse çdo njeri flet mbi eksperiencën e tij. Disa e kanë pasur të vështirë, disa nuk kanë pasur, ndoshta bashortin gjatë gjithkohës 50 me 50 për t'i ndihmuar, disa nuk kanë prindrit të afër që t'i ndihmojnë, por në momentin që ti e ke atë krijesë të pafajshme, të brish në krah, është eksperiencë unike për secilin dhe sado që të marrësh eksperiencat e gjithë secilit, në momentin që fillon ta përjetosh, ta jetosh vetë, je duke e provuar gjithçka nga fillimi. Nuk do thoja që është e lehtë, por nuk do thoja që është e vështirë. Ta vë pak atë dorën e vogël afër apo të shikon në sy. Do t'i sillim këto kujtime të momenteve të para, sepse janë vërtet shumë të rëndësishme, të bukura dhe janë ato kujtime që i përjeton gjatë gjithë jetës. Kështu që do të ndalemi, do t'u japim kohën e mjaftueshme dikur. Nënat tona apo gjyshet thonin se kur vjen në jetë një fëmijë, tani je një grua, apo jo? Duhet të vishesh ndryshe, duhet të sillesh ndryshe, pse nuk e keni dëgjuar? Po, kemi dëgjuar edhe... Po, nuk duam të bëjmë dakord. Pikërisht, atëherë, hajde ta flasim e ta bisedojmë. Ju të treja, më dukeni shumë të bukura se më përpara. Kjo është një përgjigje për të gjitha nënat edhe gjyshet. Faleminderit. Për shembull, 40 ditë nuk duhet të dalësh fare, të rish në shtëpi dhe këtu pastaj është shumë e vështirë kjo pjesë. Unë personalisht, ditën e dytë që kam dalë nga materniteti, kam shkuar në punë dhe kam punuar tamam. Ke bërë lindje natyrale? Jo, me operacion. Dhe pas 2 ditë është rikthyer në punë? 3 herë rreth qafës dhe isha detyruar. Kështu që jam kthyer në punë. Nuk kam bërë të plota as 2 javë pushimi dhe jam kthyer pastaj po prap bashkë me bebushën që e marr për ditë në punë, sepse nuk është se kam kush të më mbaj, nuk e kemi prindrit këtu, por edhe sikur të ishin, nuk do të isha dakord që ta lija në shtëpi, sepse vërtet po iki në punë, por nuk dua të humbas ato momentet me bebin, kështu që kam qenë vendosur që bebi do rri me mua. Për fat e kam këtë të mirë që un kam punën time dhe nuk më shan dikush për këtë gjë. Dhe e kam non stop me vete. Kush do guxonte ta bënte? Ne kemi një vlog të Katerinës, e cila ka treguar aty të gjitha përjetimet e saj përpara lindjes dhe pas lindjes. Tani është ora 12:30, data shënon 8 maj dhe për pak orë ne do të takohemi me bebushen. Si ndihesh më? Sot është në dhe e fundit në bebushën këtu. Gjithë si me zi po prese, sa ta marrë në dorë. I love you, mami! Gjesi. Gjesi. Tani koha për të shkuar në maternitet, për të marrë baby, na duhet s'kur do i blen. Shpresojnë të shkuar në shkuar. Dhe me zi po prese, gjesi. Bëjmë gati, në zgjodhëm operacion sepse baby kishte një kordon 3 herë rreth qafës dhe nuk kisha zgjidhje tjetër. Më kapi pak ai ankthi kur u ndava nga familjarët e ira këtu, po tani më ka ikur e qara dhe ndihem më mirë. Jam gati. A mi sartë, një? Qupën e bërë, sa e bukur. Lënësi. Sa e bukur. Momente kaq të bukura. Pse vendose që ta ndash çdo përjetim tëndin edhe me ndjekësit e tu në rrjetet sociale? 9 muaj resht kisha parë video në YouTube. Unë rri gjatë gjithkohës në YouTube, nuk është se hap shpesh televizion, por rri në YouTube dhe shikoj gjithë këto videot. Madje edhe burrit i duke gjëja me thjeshtë se nuk është tipi i kamerave, i fotove, i videove, po kishim video parë aq shumë video bashkë, sa ishte gati që të hynte dhe në sallë nëse do të lejoj, dhe të xhironte dhe aty. Kështu që... Por në të vërtetë a ishte në sallë? Jo, jo, nuk lejohej që të ishte në sallë. Nuk lejohej. Dhe ka ardhur momentin e fundit tek video që ne patëm mundësinë ta shihnim. Në fakt, unë e bëra më shumë për të mbetur një kujtim për vetë ne, por duke qenë se në për telefona, kompjutera mund edhe të na humbasin, me ndova po edhe në Instagram, ta kemë të sigur. Bërë shumë mirë, të jetë gjithmonë aty.
Po. Ti ke bërë një lindje naturale? Naturale, po. Po, nuk e marr as epiduralin? Jo, nuk deshe. Deshe ti përjetoje gjithë. Ishte shumë sfiduese, sidomos çastet e fundit, por ja dola ta kaloj dhe atë barierë. Dhe bashkëshorti ishte në sallë? Po. Mhm. Ishte, dhe për mua ka qenë mbështetja më e madhe, të them të drejtën. Unë kisha qenë fillim si dëshirë e imagjinoja gjithmonë që doja të lindje naturale. Përpost nëse do kishte komplikacione sigurisht, do doja që të ishte aty. Aha. Bisedat, debatet kanë qenë të shumta sigurisht, sepse për çdo mashkull besoj se është ndryshe dhe është gjithë secili dëgjon eksperiencat e të tjerëve dhe duket pak e frikshme në momentin që e dëgjon, por në fund fare ishte shumë bukur dhe u ndjeva shumë mirë. Për mua ishte mbështetja më e madhe që bashkëshortit ishte në sallë. Ja, do të shohim një foto të bashkëshortit. O, baba. Pse janë foto shumë bukura tuaja këto? Po, edhe mua më qenë. Ja, në muajt e fundit të shtatzanis? Ku i kene realizuar këto foto? Po, kjo ka ishen muajt ja, fundit. Ja, foto jote e parë me bebushen. Po, kjo më trego pak. Kjo ka ishen dita mëngjesi i parë. Aha. Sepse ditën që kam lindur ishte ora 8 e darkës dhe ka ishen pak rëmuj, sa jemi ambientuar në dhoma, sa kanë ardhur të gjitha ta që duan të na takojnë familjarët parët si nga na bashkëshortit dhe nga na ime. Pa tjetër, është gëzimi madh. Dhe fotot kanë qenë pak rëmuj dhe nuk mund t'i ndaja të them të drejtën ato foto. Por kjo është pak foto e mëngjesit të parë. Kjo është foto e mëngjesit të parë. Më trego pak për ato momentet e para të mezi po e prisja, sepse ai është momenti që ti ke pritur gjatë gjithë kohës. Pra 9 muaj, çdo nën besoj po të paktën unë nga eksperjenca ime flas që e ndjen që e ke një be brënda, po të duket sikur nuk të besoj gjatë gjithë kohës dhe momentin që do të shosh, realisht që është ai bebi që ti ke pasur brënda dhe tani është gjaj jashtë. Dhe në momentin që ma vendosën si, pra jo ishte pjesa më emocionuese, sigurisht që edhe unë edhe bashkëshorti u prekëm. E kam edhe unë video. Cili ishte mendimi i parë, për jetimi i parë? Kjo gjëja është e imja. Ashtu, a? Kjo është kryeve pra ime. Po, kjo është e imja. Nuk do të kem projekt më të bukur dhe më të madhë se kjo jetë. Nga zëllyer, je për lotur, i vendos dorën sigurisht, po është i moment që nuk mund ta mbash gjatë aty, sepse marrin doktorët për ta pastruar. Por në momentin që ta vendosin pastaj anash, edhe aty fillon e shikon dhe gjithë ato mendime, siç të thashë, ke 9 muaj që i bluan me veten tënde, janë aty duke i pasqyruar. Gjitha mendimet që kishe, i ke parasyve në një foshnjë të vockë. Po. Jola, është e ndryshme, lindja e parë nga e dyta? Por jetimet janë të ndryshme apo janë të njëjta? Unë kam pasur 2 cezerian dhe normalisht kam pasur 2 fazat ndryshme. E para ka qenë edhe më e vështirë se sa e dyta, por sepse në të parën më një herë pas lindjes unë kalova në hipertermi vetë dhe që shumë e vështirë bebin e kam takuar 24 orë më vonë. Ashtu. Por ideja ishte që Elkader ka qenë një fëmijë i cili ishte gjithë flokë dhe gjithë njerëzit e shifnin me si një gjë shumë të rrallë. Faktikisht fëmijët sot pjesa më e madhe me shumë flokë lindjen me sa më duket mua në tërësi. Ndërsa ardhja e baby Zahrës si e thrasim ne ishte pak më ndryshe. Ajo lindi pak përpara kohë dhe nga ana tjetër gjithë shtatzania ka qenë pothuajse regjim shtrati pjesën më të madhe të kohës. Qeshe detyruar të lindja me cezarian për shkak të kordonit në qafë. Ishte shumë e vockël, ishte shumë bjonda dhe shumë bardhoshe. Dhe në momentin në cilin ma kam prezentuar, i them mjeku tim që është edhe mik i joni nga në tjetër, nëse nuk do të ma kishe të reguar tani, nuk do të kisha besuar që ishte nga e ime. Ishte shumë bjonde për aj që e zmerë se e ime. Po tani ka ndryshuar gjatë këture muajve ndo pak. Ajo i gjanë tërsisht të atit. Ka një gjësim të jersh zakon që me babajnë e saj. Ndërkohë që Elkader është ngjan më shumë nga unë, kështu që tani jemi në luftë se kush i ngjan kujt. Por momentin e parë të përjetimit që pate kur ta sollën pran vajzën. Atëherë për Elkader siç e thashë kam përjetuar 24 orë më vonë. Ka qenë deri diku kam qenë shumë konfuze, të them të vërtetën. Kurse me Zahrën ka qenë një lloj ndjesie drithëruese, sepse vetë momentin në cilin ajo ka ardhur në jetën tonë ishte
Jo se Elkader ka në një moment shumë të vështirë timin, ndërkohë që Zahra vinte në një moment në cilin ne ishim shumë të qetë dhe prisnim me padurim ardhjen e saj. Është një mrekulli e Zotit, është nëse Elkader është mrekullia e Zotit, unë mendoj që Zahra është madhështia e tij. Domethënë sepse duke pasur parasysh sa të vështirë e bënin mjekët për mua që të kisha Elkader, baby Zahra ishte një dhuratë për treguar se sa i madhërisëm është ai në botë kuptimin tim. Dhe ndjem tërësisht e bekuar në këtë lloj pjese. Katerina, ti nuk më tregove për jetimin e parë që pate. Unë si shtash kësha parë aq shumë video, sa tani kur isha te sala operacionit. Po mos më thuaj që patë mendimin e atyre videove që kisha dëgjuar. Dua mendimin tënd dhe ndjesin tënde. Vje dhurazit të kuptoja deri ku ishte procesi punës. E kisha mendje më shumë në llogaritje. Ashtu po del. Nuk më sallën direkt bebin, sepse mbase fëmijët në operacion ka nevojë për ca punim shtesë. Por që ishte më mirë akoma, sepse e kisha të nevojshme që dhe të kuptoj që okej, lindi, por edhe që është mirë, edhe që është një bebushe e shëndetshme. Edhe pastaj kur më sollën, pa tjetër që me zi po prisja se mbaja kokën të shikoja ku e kanë quar, përpishesh atë kësha gjithë situatë në kontrol dhe të dhja qëpar po ndodhte, dhe me zi prisja që të shikoja fytyrën normalisht. Keni patur probleme me angthin, me stresin? Pas? Po, pas lindjes, po. Por mund të ketë qënë edhe gjatë shtatzanis për arsye caktuara? Për shkak se njerëzit e bëjnë të vështirë këtë pjesën kur lindë, unë personalisht e kam shtyrë shumë vite pjesën e të pasurit një fëmijë. Sepse i trembesh, a do e përballoj dot, puna, etjerë, kështu që nuk ka qenë në planet e mia për një kohë gjatë edhe pse kemi pasur shumë vite me bashkëshortin. Por më pas... E ndjej keqardhje në zërin tëndë, në këtë që po thua. Paksa, apo ky ishte momenti? Disi, ky ishte, mendoj se ky ishte momenti gjithsesi. Por mbasi lind, mendoj që kjo pjesa e postpartumit, mirë është të mos e depresionit, mirë është të mos ekzistoj, sepse mjafton të kuptojmë që ka çifte të cilët nuk mund të bëjnë fëmijë dhe duan aq shumë të kenë një fëmijë dhe nuk mundet. Tani ne që arrim ta kemi këtë fëmijë, pse të biesh në depresion? Kështu që duhet të parë në këtë kontroll këtë gjë dhe si e përjeton njëra grua nuk e përjeton një tjetër, është e njohur depresioni pas lindjes për shkak të çrregullimit të hormoneve që ndodhin në trupin e gruas. Mendoj se duhet ta kemi atë fuqinë që ta rregullojmë këtë. Kjo është ideale patjetër. Të dyja palë, edhe pjesa psikologjike, po edhe pjesa psikofizike, sepse fizikisht nuk mund, you can't help it, thonë në anglisht, nuk mund ta ndihmosh vetën në atë sens. Por unë personalisht nuk e kam përjetuar ende, janë thjesht ato fazat e vockla gjatë natës që ti e duke i dhënë gji bebit, lindjet, dhimbjet, pjesa që... Bëjnë bashkë dhimbjet, ngarkesa, lodhja, dhe veçanërisht në qoftë se nuk edhe njerëz që të ndihmojnë, këto janë faktorë shumë përsaktues që një grua pa dashur sigurisht, dhe jo se nuk e do bebin, të përjetoj stresin, angthin, apo edhe depresionin e pas lindjes. Mendoj se dikur ka që ndoshta i kanë mshuar më shumë kësaj pjese, besoj se tani është pak me thjeshtë, sigurisht eksperiencat janë të veçanta. Dikur po thua për kohën e nënave tona, ato nuk e njihnin depresionin e pas lindjes, më beso. Kanë qenë nuk ishin kohë pak më të vështira. Kanë qenë kohë pak më të vështira. Ndërsa sot unë personalisht e kam përjetuar më shumë para se të lindja, pjesën sidomos muajin e fundit që janë ato hormonet, ke afshe, sidomos nëse lindë në periudhën e verës, siç na ka ndodhur ne. Po kurse tani ende falë zotit, ura që kërë këshu. Mrekulli. Nuk kam përjetuar akoma asnjë gjë postpartum. Gjasat janë që ja ke hedhur. Të i kërë mundësia për të përmëndelur. Luhatje të humorit, sepse nga njëri shumë i angazhuar, vjen një moment dhe ti detyrohesh të stopohesh, më thojza. Pastaj fillon dhe i bën dhe pyetje vetes. Duhet jesh edhe fort në kur je krah njerëzve, për të fshehur deri diku pikat e dobta, sepse shoqëria shqiptare është parajgjykuese. Jola, jo për të qenë politikisht korrekte. Vete ke përjetuar apo jo? E kam përjetuar. Depresion pas lindjes, stres, çfarë ka qenë? Çfarë emri keni vendosur?
sidomos me vajzën e dytë, qoftë edhe për shkak të situatave të ndryshme që un kam kaluar gjatë asaj periudhe, të fundit. Kam pasur një rënje peshë të menjëhershme prej 15 kg. Dhe normalisht kisha gjatë gjithë kohës kam pasur atë më dyshjen se si dukem. Atë më dyshjen sepse në natyrë sa më i fortë ti jesh, aq më shumë dëshiron të dukesh edhe më i fortë tek të tjerët. Sepse sa më i ndjeshëm ti jesh në tërësi, paragjykohesh. Dhe unë nuk vuaj nga pjesa e paragjykimit në tërësi të njerëzve, sepse unë jetën e jetoj për veten time. Por edhe mënyra se si e përjetonte vajza e madhe ardhjen në jetë të një fëmije tjetër, fillonin edhe krijoje më dyshjet apo i jep atë vëmendjen e duhur, a është ajo që ti do doje të bëje në tërsi, fillon dhe aludon brenda vetes. Shqiptarët kanë një gjë, e flasin me shumë siklet pjesën e depresionit postpartum, por është diçka e cila njihet në gjithë botën. Po, dhe duhet folur për të. Në cilën unë nuk kam turp të them që po, e kam kaluar diçka të tillë, me sukses apo pa sukses, koha do ta tregoj. Nuk kam qenë nga ato të cilat përfshiheshin shumë emocionalisht në të qara, por kam pas shumë pikpyetje në vetvete. Pra, çdo gjë e kam kaluar ndihmë. Kam shkuar edhe tek psikologu, të them të drejtën, sepse duke qenë se në familjen time ka një psikologë, është motra ime, është psikologe klinike dhe ajo jeton jashtë, nuk kam, domethënë në tërësi edhe të studiuarit komunikim nuk më bën të kem atë kompleksin që pse mos ta diskutoj këtë gjë. E ndjeja të nevojshme dhe vajzën e madhe e kam çuar dhe vazhdoi ta çoj tek psikologu për shkak të ndryshimeve që ndodhin tërësi dhe mendoj që më ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë. Plus që në natyrë, unë mundohem që t'i vej barjera vetes përsa e përket emocioneve në momentet caktuara. Kjo është gjë e mirë dhe gjë e keqe nga ana tjetër. Por mendoj që është diçka për cilën duhet folur. Sepse gruaja në tërësi privohet nga të qenurit vetvetja. Dhe të qenurit vetvetja nuk është turp sot. Dhe ato lloj emocionesh përjetohen jo për shkak të dëshirës që ka gruaja. Por përjetohen për shkak të hormoneve, përjetohen për shkak të pasigurive që ti krijon veten tënde, a doja dal. Pikpyetjet e mëdha që krijohen, a dukem mirë, a nuk dukem mirë, a do të shkoj si duhet, a nuk do të shkoj si duhet, duke pasur parasysh që pata një eksperiencë pak të frikshme pas lindjes së vajzës time të parë. Me vajzën time të dytë, faleminderit Zotit, realisht në sallë nuk pata asnjë lloj problemi. Por me imazhin e lindjes së parë dhe me periudhën e regjimit shtratit që unë më është dashur të qëndroj gjatë, ishte ajo gjendja e ankthit, gjendja e stresit, a doja dal, plaga kur është për së dyti bëhet akoma më e rëndë se sa e para. Por faleminderit Zotit jam çuar më shpejt dhe besoj që deri diku ja kam dal. Prandaj ne jemi këtu për të folur se përjetimet janë të ndryshme dhe të gjitha përjetimet janë normale deri në një pikë të caktuar kur duhet të kërkosh ndihmë dhe njerëzit rreth teje është më rëndësishme që të jenë mirëkuptues edhe shumë mbështetës. Do të flasim për emrat. Si keni përzgjedhur emrat? Sa kohë përpara apo keni pritur momentin kur pat bebin? Për mitet, për qumshtin, qumshtin e gjirit, si ushqeni vogëlushet? E sa pyetje të tjera pas një hapësire publicitare. Dakord? Jemi në living room-in e Vision Plus me tre mama të reja. Julia, si quhet vajza? Vajza quhet Gael Eir Bala. Edhe një herë lutem. Ka dy emra. Gael është emri i parë, Eir është emri i dytë. Të dyja emrat ja ka gjetur bashkëshorti. Ta gëzoj emrin. Faleminderit. Dhe të jetë e bekuar për jetë. Faleminderit, dashur. Sa kohë përpara ja vendosët emrin, e ndatë emrin, e përzgjodhët? Nuk di të them fiks. E kemi gjetur shumë kohë më përpara emrin, mirë po deri në çastin e fundit kemi qenë ende në kërkim, por asgjë nuk na bëri klik kur i thon se si emrat e parë. Sigurisht që bashkëshorti vendimin kush e mori në fund?
Julia. Me pak shtes e mori mami, po, sepse babi është shumë kërkus gjatë gjithë kohës, edhe pse i përqeju emrat, prap nuk ishte i knashur. Por, kur fillon të atrasësht një erë, dy erë, dhe ketë dy, tre njerës të tjerë që ta supportojnë, sepse emrat jo tradicionalë sot janë pak të vështirë për të pranuar, sidomos nga familjarët apo nga brezat pak më të rritur se sa ne. Mirë po, një herë, dy herë të atrasësht, do të që fillojnë të atrasësht edhe të tjerë të apërqejmë. Po pa tjetër, ma dje edhe fiksin si a vendosë në ju, në qofë se i korrigjon një herë, dy herë të tretën, do të atrasin... Kjo është fit pasaj, mos ta këthe Shqipqe, kur i themi ne, që qdo emër më dela. Pra, pas ka një emër kur është lozonjare, e qetë, edhe pashtë, edhe një emër kur është e grindur. Deri tani po, besoj se kështu do të qëndroj edhe më vonë, po të shohim rrugës. Kush e vendosi emrin? Elkader e ke marrë vendimin ti për vajzën e parë. E kam marrë vendimin, ndërkohë që Zahërës e ka vendosur nunja e Elkaderit, që sot është nunja e të dyja vajzave. Gjeti këtë emër dhe ne ngelëm të dy ishim plotësisht dakord, që do të thotë lulja e shëndritshme e botës, sepse ne na pëlqen që të ketë një kuptim, a emri duket sikur i jep gjatë gjithë jetës atë shëndrimin. Domethënies së vet, domethënies së emrit. Sepse e lidh prapë me pjesën fetare, pejgamberi i kishte vënë emrin vajzës së tij, Fatma Zahra, lulja e botës Fatma. Dhe për këtë lloj arsye ne donim të kishim diçka të veçantë. Pavarësisht se Zahra në tërsi mund të jetë edhe i dëgjuar, po pa hënë e fort, dhe vendosëm aty për aty. Emrin e kemi vendosur mos them javën e fundit përpara se sa të lindem. Katerina, si e keni quajtur vajzën? Leora. Leora. Dhe emrin e vendosi kush? Mami? Mendoj se të dy së bashku, unë thjesht doja që emri të ngjante emrit të bashkëshortit. Duke që nëse ka qenë një bashkëshort shembullor gjatë gjithë këtyre viteve, doja që t'ja ktheja në një farë mënyre, t'i bëja qejfin. Shumë mirë e ke menduar dhe shumë mirë ke bërë. Doja thjesht të ngjante. Bashkëshorti quhet Leons, kështu që Leora. E pam diku në titrat e një filmi të huaj në fund, na goditi direkt si emër, e vendosëm diku nga muaj i tretë dhe nuk pam më për emrat të tjerë. Ne kemi hyrë në shtëpinë e Katerinës. Do të shohim jo vetëm ambientin e saj të shtëpis, por do të kemi mundësin të shohim edhe se si rehatohet Leora e vogël, gjithë për kujdesjet edhe gjithë delikatesat që mami Katerina përgatit për ta. Përshëndetje, miqtë e Living Room, mirë se erdhët në shtëpinë time, hajdeni. Kjo është shtëpia ime, duke qënë se unë tani jam bërë nën, kemi edhe një bebë të vogël. Kjo është momenti që unë dojë u prezentoj për herë të parë fare me bebushën time. Kjo është Leora, që më ka bërë mua me emrin nën. Akoma nuk e mësuar me këtë termë, e kam shumë të vështirë në fatë. Leora është vetëm 2 muajshe, mos qaj, në përgjithësi është një vajzë shumë e mbarë. Dhe një pjesë e fustaneve që ne i kemi punuar së fundmi. Një pjesë e mirë e tyre janë fustane në fakt që unë i kam bërë edhe për veten time dhe vinë në versionin meqi-meqi. Tani, ashtu si mami, ne kemi filluar të punojmë edhe në Instagram, që do të thotë marim veshje, i veshim, bëjmë rilsa, e tjerë, e tjerë. Shtu që edhe sot, ne do ju të regojmë një kombinim. Jeni gati? Është romperi që ne kemi vendosur të veshim sot dhe do e kombinoj me këto këpucët. Kjo është veshja jonë që kishim përgatitur për juve.
Leora nuk është vetëm vajza ime, është një kohësisht modelja ime e vogël. Mos qaj si në tërprove, me thanë që është shumë mirë. Se ishtu ti? Unë e di që kam shumë mama që janë kurioze për veshjet që unë do i bëj vajzës. Është ky romperi, ky është një fustan i bardhë, kjo gjëja që unë i kam bërë për në kokë, është diçka shumë e bukur edhe që ngjan shumë artistike, shumë filmike. Kemi dhe këtë fustanin tjetër, që është pakës më i madh, ky është një romper, edhe dy të fundit, po i tregoj të gjitha tani që kam nxjerr këtu. Ky është një fustan me arusha që do e veshim në vjeshtës. Edhe e fundit është kjo veshja këtu, është një fustan që ka gjithashtu këtë pjesën e kordeles. Këto janë disa nga veshjet e Leorës. Leora tani ka fjetur, ka hequr dhe këpucën vet. Bravo, bravo, dhe ja ka futur një gjumi për 7 palqefe. Për ty është kjo jetë. O, Katerina, na e mbushë zemrën me kaq shumë dashuri, na e shkrive zemrën me këto pamje. Leora është blogerja më e re në tregun e influencer në Shqipëri. Është mësuar që në barkun tim, në fakt. O, që në barkë edhe që ditët e para... Mami e ka veshur, e ka zhveshur, ka provuar, veshje... Vetëm kam një halë se kur të rritet, mund të thotë, s'na bleve njerë një gjithë të sakt, gjithë jetën me këto që më qepë vetë më ke veshë. Qëfar shqetësimi. Disa veshje, ndoshta i provon vetëm një herë edhe bën atë postimin aq. Ashtu ndodh në fakt se edhe rritet shumë shpejt. E pra, ndaj thash blogere, se blogeret vishen e veshin fustanin vetëm një herë, nuk i bje radha së dyti. Sa me fat Leora? Shumë thënë gjithë mamat. Ju është dashur të hiqni dorë nga profesionet tuaja në një mënyrë me kohën që i kushtoni? Për mua jo, sepse unë kam vendosur që ta marrë me vete në punë, asnjë gjë nuk ka ndryshuar. Asnjë gjë nuk ka ndryshuar. Jola? Jo. Për kundra zi, jam akoma më shumë motivuar. Më shumë aktive. Edhe më aktive. E angazhuar. Sidomos tani që jam e dy është... Motivimi është akoma më i madh. Julia, ti akoma sa po ke dalë nga materniteti, çto të pyes? Po, më desh para pak ditësh ti thoja një projekti në fakt teatral që më erdhi si mundësi për të marrë pjesë. Mirë po, nuk ka problem. Jam duke pritur, kështu që besoj gjatë muajve në vijim, derisa oraret e bebit të stabilizohen, të mësojmë edhe me pjesën e gjumit, besoj se do kthehemi shumë shpejt. Jam e bindur që do të ketë projekte shumë të bukura, sepse fëmijët vinë edhe me mbarësi, apo jo? E keni përjetuar se cila besoj këtë gjë. Flasim pak për mitet e gjithënjes. Si u shqeni vajzat? Unë e kam me gji aktualisht. Nuk pa përqenë shumë formullën. Dy momentet caktuarat në gjithë këto dy jave gjysë që Gajl ka ardhur në jetë, ja munduar që t'ja japë, nuk e ka përqyër, ka qënë përshkak se nuk është ngopur, por jam okej, këto mitet që nuk të vjenë e tjere, për pjesën e të ushqyërit, deri diku janë të vërtetë atë them drejten, sepse duhet të ushqesh që të të vi qumshti, por unë pje dhe bozë, këj miti i bozës. Ka funksionuar miti i bozës me ty? Ka funksionuar me motrën time dhe po funksionon dhe më mua. Bukur. Pra, nga një shishet çdo ditë. Ke dëgjuar mamin, ke dëgjuar vjerën për këtë gjë? Mami nuk e ka përdorur, nuk e di atëherë, ndoshta i ndiqte edhe fati, sepse kushtet kanë qenë më të vështira se sa sot. Ka pasur, sigurisht, po informacionet ka qenë më i pak. Ndërsa, unë personalisht jam okej me pjesën e bozës. Do me thonë, nga një shishet çdo ditë më ndimon që të më shtohet qumshti. Dhe u shehesh... Ajsa ke oreksa atë që ti ke dëshirë, jo më tepër? Të thimë të drejtën tani pas shtatë zanis më ka rëm pak oreksi. Para shtatë zanis, unë kam që nëmpesh kur ngella shtatë zanë dhe mora mbi 20 kile, që nuk më kështë ndodhë të jërë njetë. Dhe këto mitet që nuk duhet hasë shumë... Ka pas një arsivet madhe pëse ka ndodhërë? Janë fake, pjesa që nuk duhet ushqyer shumë. Nëse bën aktivitet fizik ose qoftë edhe thjesht ecje, mund të hasë çdo duar, sigurisht pa e tepruar, jo të hasë vetëm të ëmbla apo ku diun.
Por me një farmasë, do më thënë, ja, okej, okay, je në formë. Dërsa tani pas shtatzanis më shprerë pa korekë, si mundohem më shumë me zorë, se sa me dëshirë, më shumë duhet për pjesën e qumshtit, sigurisht, po. Jo, unë e kam e formullë aktualisht që flasim, me të parën e kam ndërprerë kur ajo ishte 4 muajshe, sepse duhet isha në fushat. Dhe me dytën është paka shumë për njëta situatë, kështu që jemi me formullë momentalisht, shkon mirë, por kemi filluar nga pak edhe ushqimin. Na pëlqen më shumë ushqimi se sa të pim qumësh formule. Shumë mirë. Shushë, dhe tani jeni në ato periudhë në muajt e kombinimit po. Të dhe... qumështit me ushqimin solid, kështu që... Kështu që jemi okej okay, po. Në tërsi. Katerina? Edhe unë e kam me gji. Po, e kuptuam këtë, se the më pi qumë pak, kështu që, që normal. Që disa biberona më pak për të larë gjatë ditës. Ti vetë qëfar ke pirë në ingjë për të patur më shumë qumësht? Në fillim, birë. Boz? Birë. Birë. Pa alkohol, besaj. Pa alkohol, po. U bëra pak piranike, më duke i vetja. Po, pa alkohol, pra. Piranike, ndikonte. Po, të ndihmoj? Po, të ndihmon. Të vjen gëgja më shumë qumështi, se sa ditët e tjera që nuk pi birë. Po tani nuk është se ushqehem ekstra për të pasur qumësht, vetëm çfarë mahet muaj gjatë ditës. Në shtatzani keni mbajtur një regjim të caktuar ushqimor? Keni shtuar disa ushqime, keni hequr disa ushqime? Po për shembull, unë personalisht kam ngrënë më tepër fruta të thata, për fat të mirë nuk kisha oreks për të ëmbla, se zakonisht i pëlqej shumë ëmbëlsirat, po në shtatzani nuk më pëlqenin më. Pra nuk e kishe këtë nepsin e shtatzanis për të ëmbla. Me fat, me fat. Unë kam qenë totalisht kundër. Kishe neps për të ëmbla? Kisha neps për të ëmbla dhe kisha frikë se ja? Të pjesa e glicemis të analiza do më dilte në i gjë me të pritë dhe normalisht e cosh për foshjen, se sa më shumë për veten, po jo, isha duhet të shetosh edhe për veten edhe për foshjen. Isha ruajtë sensin e masës. Nga kjo eksperiencë unike, deri tani, cili ka qenë momenti më i vështirë apo ai që u zhdukur më sfiduesi? Momenti parë kur e vendosin bebi në gji, larja e parë e bebit, Laja parë është më shumë sikletë, se sa pjesa më e vështirë, është ai sikleti se si do ta mbash. Rënja paktën... e kërthizës, vajzës tënde i ka rënë kërthiza apo akoma? Po, i ra javën e parë. Shumë mirë. Pjesa më e vështirë për mua deri tani është pjesa që u mësua me gjithdhënien javën e parë. Është janë ato dhimbjet që të vinë, pjesa që fëmia provon të kapi, të lëndon her pas here, bësh plag, po. Janë në momente që besoj dita ditës sa vinë, me sa po kuptoj, shërohesh, rikuperohesh, po, po, shërohen dhe harrohen, i ke ende po, të freskëta, ja nuk do të thonin të njëjtën gjë, kam përshtypjen Katerina dhe Jola, po ti ke të freskëta, sepse Xhulja ka vetëm 2 javë që është bërë nën. Dhe ka thyer dhe ritualin e 40 ditëve. Po, po, nuk po, ju e keni thyer të treja. Ritualin e 40 ditëve dhe shumë pak dëgjoj tani që ti qëndrojnë strikt ritualit të 40 ditëve apo rrobat bebit keni nderur pas dite se nuk duhet të ndërë, i keni dëgjuar disa mitet të tila apo jo? I keni dëgjuar, po unë kam nderur. Ke nderur. I ke thyer të gjitha mitet. Çfarë dëgjoje bëhet të kundërta? Po. Po. Kam dalë të darkave që nuk duhet dilje. Domethënë ishte ajo ideja që nuk duhet të dalësh darkave, sidomos me foshnjën. Vajza ishte në makinë dhe ne lëviznim. Është nuk e di, mua ndonjëherë duke na pranoni këshilla. Patjetër që po. Por kur janë racionale në tërsi, jo kur janë të një shkallë të absurdit që në përditshmëri duken pak Një këshill që edhe ndë ka shërbyer vërtet. Ka qenë gjyshe ime e cila unë e kam pikë të dobët dhe në tërsi ajo... Të gjitha ajo... i kemi gjyshe pikë të dobët. Çfarë të ka thënë gjyshja? Ajo gjithmonë thoshte në momentin në cilin i jep të pis, të pi, mos e shif. Ashtu? Mos e shif. Mbuloje me një copë dhe mos e shif. Ka qenë çështje miti kjo, me vajzën e parë unë e kam respektuar 100% këtë gjën. Sepse dukeshe si kur mbyteshe në një moment. Është kjo ideja që në termë të përdiqëm e hamë sysh, do më thënë e zë syri dhe... Në fakt me të dytën nga dashuria e madhe, ka qenë një moment në cilin unë jam dirë shumë në siklet, sepse ajo me zi hë, ndoshta mund këtë qenë dhe i qëndrimi, dhe nga i moment më shkujtuar pikërisht ajo dhe kam thënë këtë gjën nuk do të bëjmë. Është kryon ndoshta edhe stereotipe në momentet caktuara, por i vetmja këshill që kam ndjekur dhe në momentin në cilin e kam shkelur, jam ndjer keq është pikërisht kjo.
pavarësisht të gjithave, në të themi gjyshet kanë të drejtë. Kështu që Katerina, një këshill që ta kanë dhënë dhe të ka shërbyer. Ende nuk më ka shërbyer ndonjë nga këshillat ose nuk më kanë dhënë ndonjë këshill. Të mençur. I kam mirë kështu më mësis vet, si kam ditur vet. Por që këshilla do të më duhen mbase në momentin kur të filloj bebi ushqimin. Unë i besoj prindërimit e moshës të prindërve tanë, sepse mendoj se kanë që një model i mirë prindërimi, përderisa dhe ne jemi të shëndetshëm edhe kemi dalë në jetë. Ke të drejtë, por ajo botë duke sikur nuk ekziston më. Unë nuk e kam problem nëse jap një vakt me miell të pjekur siç kanë bërë me ne. Kështu që kur të vend të ushqimi, atë e ndo filloj të marrë disa këshilla për t'i rënë shkurt, se jam një mama shumë praktike. E kuptuam këtë, dhe sa mirë? Ta lash për ditë, sa thonë mos e la për ditë, sa thonë laje për ditë, nuk di çfarë të bësh, por për mua besoj është mirë që të lahet bebi për ditë, ndoshta thjesht një shplarje të shpejtë, e vë, thonë që larja e rrit, larja dhe ushqimi e rrit, dhe kjo këshilla më pëlqen. Tani është edhe çfarë duam të besojmë, si puna e besytnive, që çfarë duam të besojmë, çfarë duam nuk i besojmë. Kështu që edhe për pjesën e këshillave është njësoj, më shumë nga mami dhe motra sigurisht, sidomos motra që e ka eksperiencën më të freskët. Edhe nga kunatat, sigurisht se edhe njëra prej tyre ka 3 fëmijë dhe më pëlqen që çfarë do lloj këshille, pse jo, mos i djosh, pastaj se sa i vënë në zbatim, ajo është siç thot Katerina, je nën praktike. Je nën praktike edhe e sheh, në qoftë se të shërben, atëre e vënë në zbatim. Diçka që ju ka ndryshuar tani që jeni bërë nëna? Masa e rroba. Unë personalisht, unë të thash, unë personalisht më përpara kam shkuar deri tek extra small, aj shumë u dopsova. Ndërsa tani mund të them që jam medium, dhe kjo është një sfidë. Po të shkon shumë, të shkon shumë. Okay, tani do filloj të mësohem, me thënë të drejtën, po kjo është vetëm një pjesë ndryshe për mua që po filloj të vishem dhe nuk di çfarë të vesh, është edhe pjesa që del ndonjëherë shëtitje gjatë ditës edhe për pjesën e prakticitetit të dhënurit gji, duhet dish se çfarë veshët diçka komode për po me një mbulesë sipër. Të mëson edhe praktika, të mëson e përditshmja pastaj për këto gjëra. Një çështje e cila në fakt është diskutuar edhe vite më përpara ka qenë në të ushqyerit të fëmijës në ambiente publike. Ju e ushqeni, e keni ushqyer fëmijën në bar, në restorante. Mua deri tani më ka... Në park, për shembull, kur jemi fëmijë. Deri tani më ka qelluar të ulem në kafene, diku tek ato ambientet në lagje, nuk është se kam shëtitur shumë, më së shumti me makinë. I kam dhënë kur më është dashur shkoj te konsultorja, po në pjesët publike është vetëm pjesa e kafeneve, që për mua nuk është se ka qenë fort të shqetësuese, kam gjetur, jam munduar të gjej vende ndjes komode, më shumë për pjesën e aromave apo duhanit nga njerëzit e tjerë, sesa për pjesën që kam me rak në thonjza se mos shet dikush. Bashorti ka qenë shumë praktik dhe ndihmues në këtë pjesë dhe nuk është se jemi paragjykues as unë as ai, jemi njerëz praktik dhe nëse bebi do të pijë, do të pijë kudo që jemi. Patjetër. Katerina, dhe unë çfarë ka ndryshuar pasi e bën nën? Ma gjej diçka. Se në punë nuk ka ndryshuar gjë. Masa e trupit je si përpara se të lindje. Çfarë të ka ndryshuar? Nëse le një takim diku, është pak e vështirë të bësh gati dhe të jesh shumë korrekte. Jam korrekte akoma edhe me bebin, por që e super stresoj veten për të qenë korrekte, sepse në momentin e fundit ajo do të dantela. Do ta veshësh një herë me ato veshjet e bukura që ke qepur enkas për të. Pastaj ajo do të pi dhe kur do të pi, pavarësisht takimit edhe angazhimit. Do i rim në dispozicion. Tani do të bëjmë pak si nëna me eksperiencë edhe do të japim do një këshill për nëna që na shohin nga ekrani. Për mendimin tim, merreni sa më me sportivitet, sepse fëmijët do të rriten. Thjesht mundoni që ta shijoni këtë periudhë e cila ikën me vrap dhe bebushja rritet për ditë dhe nuk e kupton si rritet, por nga ana tjetër, për mendimin tim nuk është e nevojshme shumë ai kujdesi i tepërt, sepse të merr nga kjo pjesa ku ti ke nevojë ta shijosh fëmijën. Në tërsi ndryshon ajo pjesa dëshirës së madhe për të kthyer në shtëpi. Dhe të qenurit nën është gjëja më e bukur në botë. Ajo që unë do jepja këshill është mos hezitoni të bëheni nënë. Kuptohet në moshën që ju do të ndiheni gati,
sepse është një nga gjërat më të bukura në botë. Pavarësisht të gjitha sfidave me cilat mund të përballeni gjatë këtij rrugtimi, do të kaloj pa kohë dhe do ta kujtoni me shumë nostalgji. Dërsa unë më shumë për pjesën e nënë re, vetëm dy javë nënë. Dhe pja këshill personali, lëvizni, 6-7 zanis. Vetëm këtë dua të them, që të mos ta lejojnë veten gocat që të rinë vetëm në shtëpi, ti zëri ajo rehatia, komfortiteti, comfort zone se a me bardhë dhe duhet të rinë chill. Rini chill, po lëvizni, dini shëtitje, bëni ushtrime, është gjë më e mirë dhe më e shëndetshme për pjesën e të lindurit gjithashtu. Mua më ndihmoi shumë, kështu që. Të kanë ndihmuar shumë, kjo ka qenë eksperjenca jote personale, por është eksperjenca gjithashtu edhe këshilla që japin shumë profesionistë për aktivitet fizik gjatë shtatzanisë. Pastaj sot jemi në epokën e internetit dhe edhe sikur mos kesh një uri për tilla gjëra, është shumë e thjeshtë për të kërkuar çfarë ushtrimesh bën edhe gjatë shtatzanisë, madje e kemi të ndarë me profesionist, me trajner personal, pa trajner personal. Edhe vetë në pushtet e shtëpis mund të bësh këtë gjë. Unë në pushtet shpjek. Tani me qënë se jemi në fund të takimit, ju nëna që jep një gji, unë mund t'ju puth t'ju përqafoj apo jo? Se është ai miti që... Këtë mitin e keni thyër edhe këtë mitin. Kështu që unë mund t'ju përqafoj, do të shkojmë në një hapësirë publicitare, rikthehemi sërish në Living Room-in e Vision Plus, ju falenderoj shumë, uroj t'i keni fëmijët të bekuar, me jetë gjatë, me jetë lumtur, falemderit shumë që ju undale sot në Living Room-in e Vision Plus, nuk do t'haroja të përshëndesja të falenderoja edhe njëherë bashkëshorë të tuaj që po kujdesen për fëmijët në këto momente, teksa ju të qeta ndat eksperiencën personale me ne. Falemderit shumë. Thank you.